Dhe Bujano, zotë kemë sërish në lidhje gazetarin ton Ideal Gola, i cili ndodhet atje për të ndjekur nga afër procesin zgjedhor. Ideal, të përshëndes edhe njëherë. Si ka shkuar deri tani ky proces? Përshëndetje edhe për ty, Bruna. Edhe nga konfirmimi që kemi pas nga Komisioni Komunal Zgjedhor këtu në Bujanos, të gjitha qendrat e votimit janë hapur që në ora 7 dhe nuk është raportuar për asnjë parregullsi, që do të thotë se procesi është duke vijuar normalisht ashtu siç është parapar. Deri me tani më duhet të them që kanë votuar 2 nga 4 kandidatët shqiptar për kryetar të Bujanosit, kandidati i Partisë për Veprim Demokratik Zoti Ragim Mustafi, i cili pas hedhjes së votës tha se synon që për Bujanosin të ketë një zhvillim të gjithë mbarshëm, ndërsa kërkoi që të ketë më shumë Kosovë dhe Shqipëri në Bujanos, siç tha ai, duke financuar projekte të ndryshme edhe nga qeveria e Shqipërisë, për cilën tha se synon që të intensifikojë marrëdhëniet kur të jetë ai në krye të komunës. Po ashtu ka votuar dhe kryetari aktual i komunës, kryetari i Partisë Demokratike Nagib Arifi, ai tha se është i interesuar që në Bujanos të vijojë qeverisja e shqiptarëve, ai tha se edhe kur kishte dalë i pari dhe para 4 vitesh kishte ftuar të gjithë partitë e tjera politike shqiptare në mënyrë që të qeveriset vetëm nga shqiptarët, dhe tha se është i interesuar të shkojë në atë drejtim, duke konfirmuar kështu se koalicionin do të marrveshën për koalicion pas zgjedhor me Partinë për Veprim Demokratik për Lëvizjen Progresiste për Demokraci do ta respektojë në maksimum në mënyrë që shqiptarët të jenë në krye të komunës së Bujanosit. Po, ndërkaq një ditë më parë ka patur një reagim nga ana e deputetit shqiptar, i vetmi deputet shqiptar në parlamentin e Serbisë, Shaib Kamberi, për sa i përket këtij procesi zgjedhor, ai ka shprehur shqetësimin për ndërhyrje nga ana e Beogradit zyrtar. Kjo është e vërtetë, ai ka ngritur shqetësime për manipulim, le të themi, siç ka thënë ai, të votave, duke kërkuar autoriteteve të Beogradit që të qëndrojnë larg zgjedhjeve komunale, pasi qytetarët e Bujanosit, por edhe të Përsheves, do të vendosin vetë se për cilin kandidat duan që të udhëheqin komunat e tyre, megjithëse nuk ka dhënë shumë detaje. Ne jemi aktualisht tek qendra numër 4, ku po presim që edhe zotri Kamberi të vi të votoj këtu pas disa minutash, dhe të kemi ndoshta të mund të marrim më shumë detaje se për çfarë bëhet saktësisht fjalë dhe si ka ardhur kjo lloj ndërhyrje që ai pretendon. Edhe një pyetje tjetër, Ideal, ka patur informacione se mund të ketë përfaqësues nga ana e qeverisë së Kosovës në këto zgjedhje, a mund të ketë të dërguar? Ka pasur letebi sot në mëngjes një fluks të qytetarëve që jetojnë të Përsheves dhe Bujanosit në Kosovë, pra që janë kryesisht të zhvendosur në komunën e Gjilanit dhe të Fushë Kosovës, të cilët kanë ardhur në mënyrë më të organizuar. Kjo ndoshta letemi e shpjegon pak edhe fluksin e këtij mëngjesi në të gjitha qendrat e votimit, por nëse flasim për përfaqësues zyrtar, realisht nuk i kemi hasur dhe nuk kemi informacione, por vetë kandidati zotë Ragim Mustafa është këshilltari i zëvendës kryeministit Besnik Bislimi, asur si që është kandidatja e përkryetarit të komunës e Përsheves Ardita Sinani, këshilltare e kryeministit Albin Kurti, cilët vijojnë ti në këto role pavarësisht se kanë kandiduar për kryetar komune në komunat e tyre respektive. Ideal, falenderoj shumë për këtë lidhje të radhës që patë së bashku, do t'jemi edhe gjatorve në vazhdim. Falemderit. Mila Radojçiç, në kulmin e acarimit të situatës dhe kërkesës për të dënuar agresorët e sulmit në Bajsk, blen prona të reja në mes të Beogradit, sipas një raportimi të detajuar të rrjetit të gazetarisë ulumtuese Bir në Ballkan. Radojçiç ka bler këto prona në bulevardin Princi Aleksandër Karagjorgjevic, që thuhet se është një nga zonat më të preferuara në Beograd. Parcela, të cilat ndodhen pranë njëra tjetrës, kanë një sipërfaqe totale prej më shumë se 12.000 metra katror. Vlera totale parashikuare punimeve në të dyja godinat është rreth 5.6 milion euro. E pasulmit kundër policisë së Kosovës në 24 shtator, Radojçiç dha dorëheqje nga posti i nënkryetarit të listës serbe, partisë më të madhe të serbëve në Kosovë, e cila gëzon mbështetjen e Beogradit zyrtar. Paralelisht me politikën, ai zhvilloi edhe biznesin në Serbi në fushën e ndërtimit dhe hotelerisë, duke fituar miliona të ardhura. Sipas një sondazhi të Radio Europa e Lirë, tre kompani të ndërtimit udhëhequra nga Radojçiç deri në vitin e kaluar kanë fituar më shumë se 23.5 milion euro në vitin 2023.
Ministri i Mbrojtjes e Jug Maqedonë si ngre alarmin për lëvizjet të shpeshta të grupit terrorist të Radojçiç pranë kufirit të Kosovës. Ai thekson se po aty Serbia provokon vazhdimisht me ushtrinë e saj duke kryer edhe stërvitje. Grupi terrorist serbi drejtuar nga kriminali Milan Radojçiç po lëviz shpesh afër kufirit të Kosovës. Këtë e thot Ministri i Mbrojtjes e Jug Maqedonci në një intervist për Kosova Press, ku nënvizon se përderisa autorët e sulmit në Banjsk vazhdon të jenë të lirë në Serbi, kërcënimi për sigurinë e vendit është i vazhdueshëm. Fakti që ky grup është i lirë, vepron i lirë në Serbi, që lëviz shpesh edhe afër kufirit me Republikën e Kosovës, vazhdon të mbetet një kërcënim për sigurinë dhe stabilitetin. Ministri i Maqedonisë shton se grupi Radojçiç ka qenë mbështetur nga strukturat e sigurisë në Serbi. Gjithashtu thot se prezenca e madhe ushtarake e Serbisë përgjatë vijës kufitare me Kosovën, stërvitjet e shpeshtuara në brezin kufitar, si dhe militarizimi i Serbisë nga Rusia dhe Kina, janë rrezik për destabilitetin e gjithë Ballkanit perëndimor. Të pasurit e grupeve e strukturave e njësive ushtarake në jug të territorit të Serbisë dhe prezenca ushtarake shtuar shpeshherë për gjatë vijës kufitare me Republikën e Kosovës, prezenca e këtyre bazave të përparme operacionale të ushtrisë dhe gjendarmerisë sërbe jo shumë larg kufirit me Kosovën, vazhdon të paraqes kërcënim për vendin tonë, duke i shtuar kësaj pastaj edhe këtë çështje në stërvitjeve. Duke folur për luftën hibride ruso-serbe, ministri konfirmon se Kosova ka ndërmarr hapa për të mbrojtur. Qëllimi, sipas maqedoncit, është destabilizimi dhe krijimi skepticizmit për rrugën e integrimit euroatlantik. Disa ditë para seancës që do të vendosë për identitetin juridik të grupimit të demokratëve të Bashës që tashmë shndruar në telenovel shqiptare, Lulzim Basha mblodhi kuvendin kombëtar për programin duke deklaruar pikat kryesore. Premtimet nisin nga bonusi për bebe tek taksa 9% dhe mbështetje për bujqësinë. Me sloganin Shqipëria meriton më shumë, Lulzim Basha prezantoi këtë të shtunë programin e Partisë Demokratike Zyrtare, me të cilin do të kërkojë votat e shqiptarëve në zgjedhjet e vitit 2025. Me fokus tek familja, rinia dhe ekonomia, Basha kërkon të marrë frenat e shtetit në mandatin e ardhshëm qeverisës. E deklaroi të hapur kuvendin ton programor. Plaga e plakjes së popullsisë, sipas Bashës, shërohet duke subvencionuar familjet e reja, ndaj dhe propozon që për 30.000 çifte të rinj, shteti të paguajë interesat e kredisë për blerjen e banesës. Fondi për mirëqenien e familjes do të nisë me një politikë të re për të mbështetur rritjen dhe fuqizimin e shoqërisë tonë me subvencione të drejtë për drejta, 2.000 euro për çdo bebe, 20.000 euro për fëmijën e tretë, për çdo familje të re shqiptare. I vetëdijshëm se vetëm kjo masë nuk shëron çdo plag, Basha premtoi se për të gjithë nxënësit do të ketë mundësi për kurset e trajnime pas shkollës, si dhe libra do të jenë falas deri në klasën e 12. Për të pasur rritje ekonomike do të synohet rikthimi i taksës së sheshtë, ku këtë herë nuk do të jetë 10, por 9%. Taksa e sheshtë 9%. Tatim fitimi 9%. Tatim për të ardhurat personale 9%, dividendi me taksën e sheshtë 9%. Edhe për profesionet e lira, ne do të japim fund kamzhikut të arbitraritetit që është sot një nga shkaqet kryesore të mbylljes sipërmarrjes shqiptare, të shpunësimit shqiptarëve, të emigracionit të trurit dhe të varfrisë dhe gjendjes së keqe ekonomike. Mbështetja premton dhe për bujqësinë dhe blegtorinë, por jashtë vëmendjes nuk mbeten as pensionistët dhe ishte përndjekurit. Në një ambient, teksa Basha kishte rritur tonet dhe po shpalose programin në sadra qetësia, pasi u shkëput energjia elektrike. Vetë Shqipëria është sulmuar. Njësoj si para 34 vjetës. Kjo është një keq apo është një mirë? Kanë frikë nga Partia Demokratike, kanë frikë nga ju, kanë frikë nga ne. Basha deklaroi se integrimi europian do të jetë në vëmendjen e Partisë Demokratike Zyrtare, por syti hedh për te oqeanit. Unë shpresoj sot bindjen dhe zotimin tim personal,
se një Shqipëri e drejtuar nga Partia Demokratike e reformuar çdo sektor do të mundsoj heqjen e vizave me Shtetet e Bashkuara të Amerikës brenda 4 vjeçarit ton të parë. Edhe një herë theksoj se mbështetja ndaj drejtësisë do të jetë pa kushte. Një ftesë pati edhe për kundërshtarët, duke i sfiduar për të debatuar programin. Edhe dorashkon çdo kundërshtar politik të debatojë me ne propozimet tona, zgjidhjet tona për Shqipërinë që meriton më shumë. Me atmosferën e luftës që gjithmonë në Prag në Ballkan, Basha premtoi se për çdo të ri dhe të re që do të kryej shërbim ushtarak për 4 vite, do të ketë pagesë rezervist deri në moshën 45 vjeç. Prezantimi i programit është hapi i parë i nisjes së fushatës. Pasi në ditët e në javën e vijim, Lurzim Basha bashkë me ekspertë të Partisë Demokratike Zyrtare do të nisë një tur takimesh me të gjithë grupet e interesit. Kryesore të programit të Partisë Demokratike. Rritja e pagave nuk do të prek vetëm pushtetin qendror, por edhe atë vendor. Ministri i Shtetit për pushtetin vendor Arbian Mazniku në një takim me të 61 kryetarët e bashkive në Shqipëri tregoi se rrogat për stafet vendore do të rriten me 40%, të cilat do të kenë efekt të menjëhershëm brenda verës. Ministri i Shtetit për pushtetin vendor Arbian Mazniku takoi 61 kryetarët e bashkive të Shqipërisë për të diskutuar me ta nivelet e reja të pagave dhe formën se si duhet të ristrukturohen stafet bashkiake. Pagat e reja do të rriten ndjeshëm për punonjësit vendor, gjë që do të zbusë edhe mungesën e stafeve në njësitë vendore, pasi punonjësit edhe njëjti profesion do të kenë po të njëjtën pagë në të gjitha bashkitë. Sugjerimi ynë është që të mos ketë më diferenca të nivelit të pagës nga bashkia në bashki, bashkitë kanë gjithë një nivel page, e vetëmja diferencë është që disa bashki të mos kenë disa klasa. Ne besojmë që me këto nivele jemi konkurus edhe me tregun privat. Për të arritur këtë objektiv, stafet e pushteteve vendore do të ristrukturohen. Aparati është ajo pjesë e strukturës tuaj e cila merret me dhe ashtu merret në fakt dhe sot, por ne mendojmë që ajo do të merret në mënyrë ekskluzive vetëm me politikë bërjen, planifikimin, monitorimin dhe elementet regulatorë. Rritja e pagave për pushtetin vendor do të ndodhë në muajin qershor me vendim qeverie, i cili do të hyjë në fuqi brenda verës. Rritja e pagave kap nivelin nga 40% deri në dyfishimin e tyre për disa profesione specifike. Avionet e luftës të Polonisë dhe disa nga vendet aleate u ngritën në një mision patrullimi përballë sulmit masiv raketor të nisur orëve të fundit nga forcat ruse kundër Ukrainës. Këtë e bëri të ditur Komanda Operative e Forcave të Armatosura Polake. Kjo vjen pasi qeveria e Varshavës denoncoi një sulm kibernetik të kryer nga Moska me qëllimin e destabilizimit e Europës përpara zgjedhjeve. Ndërkohë, Ukraina përjetoi një nga sulmet më masive të kohëve të fundit me alarmin që kumboi në të gjithë territorin. Mbrojtja ajrore njofton rrëzimin e 35 raketave të lundrimit dhe 46 dronëve kamikaz rus. Sipas autoriteteve në Kiev, në shenjestrën e forcave pushtuese ishin 5 qendra të mëdha të shpërndarjes energjisë elektrike. Izraeli bllokon planin e paqes të propozuar nga presidenti amerikan Joe Biden me tre faza, ndërkohë Netanyahu thot se lufta në Gaza përfundon vetëm me shkatrimin e Hamasit. Këta fëmijë e prisnin paqen, por drita e shpresës u zbe shpejt. Kryeministri i Izraelit, Benjamin Netanyahu, blokon planin me tre faza për fundin e luftës në rripin e Gazës, duke konfirmuar se kushtet e tij për të ulur armët nuk kanë ndryshuar. Kushtet tona janë shkatërimi i kapaciteteve ushtarake të qeverisë së Hamasit, çlirimi i të gjitha pengjeve dhe garancia që Gaza nuk do të jetë më kurrë një kërcënim për Izraelin. Sipas planit amerikan të Biden, faza e parë që zgjat 6 javë do të përfshijë tërheqjen e të gjitha trupave izraelite nga zonat e populluara të Gazës dhe lirimin e një numri pengjesh. Nëse do të kishte ngjecje, armpushimi do të vazhdonte derisa të kishte negociata me spalve. Në fazën e dytë duhet të bëhet lirimi të gjitha pengjeve, ndërsa në atë të fundit përfshihet një plan i madh për rindërtimin e Gazës. Hamasi publikoi një deklaratë për propozimin e Biden, duke e konsideruar atë pozitiv. Plani amerikan po gjen një mbështetje shumë të madhe në Europë. Presidenti francez Emmanuel Macron kërkon mbështetjen e propozimit të Biden,
ndërsa thot se lufta duhet të përfundoj sa më parë. Shefi Palatit Elize konfirmon angazhimin e Parisit, por edhe të aleatëve për të kryer me sukses lirimin e të gjitha pengjeve, vendosin e një armë pushimi, në mënyrë që të arrijet paqja e përhershme me zgjidhjen përfundimtare me krijimin e dy shteteve, aty ekzistues të Izraelit dhe njohjen e Palestinës. E përfundojmë këtu këtë edicion, por të tjera zhvillime na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com. Miropafshim. Ky nuk është kapiteni juaj, por kryeministri juaj. Tani jemi më afër. Armatime të rënda sekuestruara nga policia e Kosovës. Kosovan Serbia.